Një grua që është zhdukur 6 dekada më parë në Wisconsin është gjetur dhe siç rezulton, ajo në të vërtet nuk donte të gjendej, ka raportuar televizioni CNN duke i referuar autoriteteve. Andrea Jen Beckenberg, 82 vjeçe, u zhduk më 7 korrik 1962 në Reedsburg, qytet i vogël me rreth 100 kilometra në verigjindje të Madisonit në Wisconsin. Atëherë ishte 20 vjeç dhe një person tjetër pretendoi se ajo dhe Beckenberg udhëtuan me autostop drejt kryeqytetit të shtetit, ku morën një autobus Greyhound për Indianapolis në Indiana, sipas raportit të saj origjinal të personit zhdukur. Beckenberg ecë sipas qoshës së rrugës larg stacionit autobusit, u tha personi autoriteteve dhe që atëherë nuk ishte parë ose dëgjuar asnjë fjalë për të. Hetuesit nga zyra e sherifit i qarkut të Sauk ka treguar se ndojshën pista të shumë pa hetimi në përpjekje që të gjenin Beckenberg për vite me radhë, por pavarësisht përpjekjeve, çështja do të mbyllej. Më herët gjatë vitit, zyra e sherifit ngarkoi një detektiv me çështjen që të hidhej edhe një sy shqyrtimit të dosjeve të pazgjidhura. Pra, dokument pas dokumenti, detektivi Isaac Hanson i rishikoi provat, riintervistoi dëshmitarët dhe zbuloi të dhëna të reja, ka treguar zyra e sherifit në një njoftim përshtyp. Fal llogarisë Anthony.com, që i përkiste motrës së Beckenberg, Hanson ja dori të shqyrtonte të dhënat e vdekjes, raportet të regjistrimit dhe të gjitha llojet të dhënave, i ka thënë ai gazetës së televizionit të CNN Wins. Në fund, detektivi gjeti një adresë jashtë shtetit dhe i kërkoi zyrës së sherifit lokal që ta vizitonte. Ata ju bindën dhe pak pas vizitës Hanson ja dori të fliste në telefon me Beckenberg rreth 45 minuta, duke zhvilluar një bisedë që premtoi se nuk do ta përfliste publikisht. Ajo kishte arsyet e saj për t'u larguar, i ka thënë Hanson Wins. Mendoi se ajo thjesht u tërhoq dhe i dini, u harrotis dhe në një farë mënyrë bëri gjën e saj dhe jetoi jetën e saj, ka shtuar ai. Televizioni CNN ka kontaktuar zyrën e sherifit të qarkut Sauk për koment. Zyra e sherifit ka arritur në përfundimin se zhdukja e Beckenberg ishte zgjedhja e saj personale dhe jo rezultati i ndonjë aktiviteti kriminal apo veprimi të pandershëm. Ajo duke i lumtur e sigurt në vendimin e saj, pa asnjë keqardhje, ka treguar Hanson.